Jeta vazhdon, kështu që nona, bashkë nona më ka shkatëru mas shumti. 2021, prej Covidit ka vdek, po aja ka qenë motiv jem kryesur. Aja më ka thonë që dush me hec, na prej te e presmi, na ty të kemi, edhe kështu që familja falenderoj shumë. Falenderoj dhe Bedrion, që më ka nejtë ofër, i falenderoj, dhe më thonë, motrat edhe një vlo që e kam, ata kur nuk më ka njek, dhe më thonë, edhe unë jam sot fatmirësisht në rrugën e duhur, vazhdoj të punoj, po ka një herë mërzia është, nuk pjesë e pandosh me jetës.